Kam familie Bukur, hè? Bukur. Po. Edhe i do. Po sigurisht që i duan. Po ata të duan ty. Ta pret mendje që më duan. A e di ti këtë obir? Po e di, e di mirë, e di, no. E di. Po ti, ti mua më to. Po ti e di që të duan, mërë papa. E pa mi që më dashke, merë më me vete, të preqoj e të ngorda dhe të këti. Po më vjen këtër pas kaj vete, shëri kaj pak, edhe përpikje se më mushesh mëndin mua, të shkojnë atë ferë.